është që të analizojmë për ndeshin e Kosovës në daj zvistrës, por edhe për krejtë këtë cikl kualifikuës për Euro 2024, se që parë në mëruan, jemi me blindi me ish ishë futbolist, e me cilin pra kemi diskutu në vazhdem për krejtë ato që ka ka në këtë cikl kualifikuës të Kosovëa. Filme është me se karë blindi. E mirë se u gjeta, jo një fajnë dhejë të ftesë. Po njësim kështu për, për ndeshës fundit, ishte një barazim ndaj liderit e grupit edhe në fakt dy pikë të marrëra edhe në Prishtinë, por edhe në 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 Bazel dje që ndodhi ndaj rivalit apo një uh, klub uh, ekipit që pretendu të jetë edhe i pari në grup. Uh, si e konsideron në ndeshjen e mbrëmshme duke ditë që ka pasur shumë mungesa lojtarëve këç të të Kosovës. Ë, uh, po si që tek edhe ti, domethënë ndaj Zvicrës, të gjitha lojtarët që kemi zhvilluar në grup kemi marrë rezultate ndoshta e jo shumë të pritshme, duke krahasuar Zvicrën si potencial pasi që dihet se Zvicra ka qenë dhe më thonë ekip, ekipi cili, komtarja cila është pritë me, me, me përfundu e para në grupë. Kosova ka rritë me, me marë dy rezultate të themi ashtu pozitive, cilat kanë qenë të preqme, ndoshta jo tash pasi që jemi vënuar disi me me rezultate pozitive. ë uh, po që se kishte qenë kjo kjo çësia, kjo ë um, kjo formë lojtarëve prej fillimit të të këtij cikli kualifikues. Atëherë besoj se Kosova me këtë barazim që e e e arktoi dje ndoshta do të do të ishte kualifikuar. Por uh, do, kanë qen... gabimin hapa rrugës. <laughs> uh, po uh, tani e thonë që notën e Bajramit nuk mohat kur bëhen, kështu që jemi vonu pak. Edhe ndoshta ndoshta disa ndryshime e, që janë bën prej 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 tre llojeve të fundit ndoshta ka qenë ndoshtë me me ndodh më herët, kështu që e, ka pas shumë gabime në hapa që që na ka prur deri këtu te ky te kjo themi ashtu fatkeqësi pasi që normalisht e kemi pas dëshirë me pa po Kosovën në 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 euro. Ë uh, po flasim uh, edhe pak për këtë pjesën e ndeshës së Zvicrës që a ka qenë e mirë ashtu thashë edhe në hyrje, uh, themi në, në këtë ciklin e fundit fituam uh, diçka të mirë edhe treguam që Superliga Kosovës ka lojtar kualitet, po flasim pra për dhe Llovën, po flasim për Ilir Krasniçin, por edhe për Muhamet Hyseni që dje e pam që kur shënoi, më duket u duk se ishte në në ëndër, domethënë në atë ndjenjën që e pat që shënoi ndaj Zvicrës për ball një ekipi që shkon gjashtë herë rresht në kampionatin evropian për ball lojtarëve që në klube shumë të respektueshme edhe për ta sigurisht që vjen prej një ekipi llapit Prej Superligës Superliga Kosovës, ndoshta ju dha mundësia për shkak edhe lëndimit Vedat Murishit edhe disa rajonave tjera ku lojtarë të që do të diskutojmë nuk ishin pjesë e ekipit të Kosovës. Si vlerëson këtë pjesë domethënë kemi fituar në këtë aspekt të paktën në nëse nuk shkuam kemi fituar të paktën lojtarë të rritil që doin me tregu edhe që dëshirojnë me me, me luajt për Kosovën. Uh, atëherë uh, unë mendoj kështu se nëse pak uh, zhvendosemi i larg situatës, atëherë duhem me paqë po mos besimi ndaj ndaj kosovarëve, ndaj shqiptarëve, ndaj punës së tyre, ndaj talentit të tyre duhet të çrënjohet një herë përfundimisht. Kjo nuk do më than vetëm në futboll, po edhe në fusha tjera, duhet ta kenë me dije gjithë gjithë bota që shqiptarët janë popull i Zot, ka talent, ka artist ka njerëz që nëse ju hapet në dyert, nëse nëse Mësia. nëse ka në mundësi nëse i bëhet mundësia e shfrytëzoj në në mënyrën më të mirë të mundshme. Rasti i lojtarëve i lojtarëve të Superligës që e potencove ti më që është mungesa e Vedat Moriçit. Pikërisht kjo është këtu është ai gabimi që është bërë dhe është përcjell ndër gjenerata në Kosovë, si në fushën e sportit ashtu edhe në fusha tjera që e, është me u bëni një, një, situatë shumë e jashtëzakonshme që me ju dhon rosti një talent është shumë të madh që ndoshta dikun me një me një vend tjetër kishme qenë kishme qenë tashmë edhe i shpërthyer. Ë ndoshta këto zbulime themi kushtemisht që po bëhen prej prej ekspertave që faktikisht janë me epitet vetëmruës, domethënë vetë, vetë thirrën në ato çështje, zbulimet duhet mi i bo pak me ko. Në, në rase Lumbar Dellova ka ka zhvilluar disa kampionate të jashtëzakonshme për mua domethënë po të publikisht që mendimi jam është është lojtari më i mirë në lijë lig, në Superligën e Kosovës. Po kishte edhe në në klarë, edhe vlerën e kohës. Edhe vli, e, nuk nuk e di. Po, fajin <gjit> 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 tash për shembull <gjit> nuk duhet, nuk duhet, nuk duhet me prit ti në në rast se një futbollist në Kosovë jep 30 golla, i shënon 30 golla. Në mes fushor i shënon 20 golla. Atëherë ti çapo prat, futbolli luhet njëjtë, si në Kosovë, si në Zvicër. Do të thonë me një infrastrukturë më të mirë, edhe lojtar tonë, edhe performancën e përmirësojnë, edhe vetbesimi rritet. Muhamet Hiseni ndoshta e ka bën atë gjestin që nuk po i besohet po edhe ai është si pasojë e akumulimeve e të mosbesimit që ju kanë ndjell atina. Ë do thonë pedagogat e mëdhej në botë luftën kryesore kanë që gjeneratës apo futbollista me ju trasuni një vetbesim. Do të thonë me i bind ata që duhesh me besu se ti mundesh, duhesh me besu se ti je lojtari i kalibrit të lartë. Po Muhamet Hyseni ne beson se Muhamet Hyseni ka mëhec shumë larg me apo pa individ të cilët e ftojnë apo nuk e ftojnë. Se kjo është një një pikpyetje e madhe e cila ë uh, ndoshta don shumë kohë për me diskutu, mirë po uh, duhet me duhet duhet me u me u hek hek prej prej atij besimi që që nuk ban Kosovar, nuk ban Superliga jon, Superliga jon uh, ka lojtar të jashtëzakonshëm, ka individ të jashtëzakonshëm. Ka uh, njerëz me potencial edhe në stafin menaxhues, edhe në në domethënë në individual që në, në sportista, kështu që e mendoj se ë uh, të kanë dëshmu vetin, e kanë dëshmuar vetin, po tash të, mbetet të shihet është kurrështje, ndoshta e, e, ju ka dhënë rasti vetëm për shkak të kohës, apo tash me këtë merit edhe me në pozitë tjetër kur kthehet ndoshta disa lojtarë të cilën e kanë pas vendin e sigurt, të shohim a kanë me mujt këta prap me lut. Përkundër kësaj se këta tri lojtë të fundit e, kanë arritë të rezultate të themi shumë të mira në krahasim me ndeshjet e para të të këtij cikli kualifikues. E, e përmend rrethana të ndryshme ndodhen pra disa, a them probleme uh, cilat uh, ende po vazhdojnë të diskutohen, po ende nuk janë sqarsuar se si duhet, domethënë nuk janë sqarsuar, nuk e dim uh, pse nuk ka ardhur Don Zhegrova, praktikisht nuk e dim pse nuk ka ardhur Miramani, uh, janë bërë disa reagime, po ende federata uh, nuk është dalë që i takon me me do ndoshta as selektorin ndoshta nuk i takon kjo pjesë më mor pse uh, realisht nuk erdhën uh, dy për futbollistave uh, më të mirë ato që i kemi uh, domethënë edhe uh, startues edhe janë pjesa edhe në, në, ekipet e tyre. Uh, për Edon Zhegrovën, uh, fillim të diskutua ai që është një obligim të dielën me me Lilën, por uh, ai reagoi dhe prindit i reagoi paraprakisht paka shumë edhe audiencë i, ti ti të rikujtojmë të refreskojmë uh, u tha që ai ishte gatshëm të luajë për Kosovën por që uh, ftesa është bërë për të ndeshën dhe nëse nuk vjen edhe për Izrael në term mos hajde edhe për dy ndeshje të tjera gjithsesi një standardin i njëjtë uh, nuk ishte për dy lojtar të tjerë që ishin Florenta Ndërgjuna dhe Mërgim Vojvoda ani pse Vojvoda kishte edhe kartona për për ndeshën e parë uh, pastaj edhe Amir vjen reagimi edhe i menaxherit të tij ku të regon që në bashkarisht me FFK-n, me ekipin e Napolit dhe me të si menazjer kanë vendosur që uh, të mos uh, mos të lejojnë një farfur me Amir Amanin uh, të luja. Dhe kjo uh, dha shumë pasjartësi e thashë glia uh, njerë tha që e kanë ftuar nuk ka dashur të vi, uh, pastaj vjen reagimi tjetër, më ka refuzuar dhe u kriju një far farë amulli e kështu një far mjegull e blindit. Qyshe shpjegon këtë uh, paka shumë në këtë far fatkeci e nësë më më thonë shtë, përfituan disa futbolist, por që situatë është jashtë zëgënështë, uh, më më thonë alarmante të, të kjo pjesë uh, të lejtarë uh, njerëzit uh, e shofin prej, prej uh, të ndryshme. Mirë po, e, gjitha formacionet grupore që bën për me kryer një një, një punë caktuar. Në këtë rast e, uh, shtëpia më ma e madhe e futbollit në Kosovë, e cila është Federata e Futbollit, uh, uh, vendimet të cilat i shkaktojnë uh, domethënë suksese apo dëme komplet një një shteti. ne uh, duhet kronologjikisht me pas po situatën kur uh, vendimet e gabuara të disa personave që uh, punën profesionale e kanë ndërlidh me inate personale dhe me ego, çojnë sot në mos kualifikim dhe mos sukses të komtarës së Kosovës. Ëh, dëgjoj, hipotetikisht nëse e shohim situatën për shembull të Miril Daku, të Ilver Ramadani, të Ardian Ismaili, ëh, thonë, është një situatë e cila praktikisht po na përsëritet. Ne nuk bën, nuk bën kurrsë të jo referohemi intervistave dhe arsyetimeve të cilat janë të modifikuar dhe shumë mirë të elaboruara, të cilat të popullit apo njerëzve të cilët janë dashamirës sportit dhe futbolit, jam bushin në mendën edhe i thojnë edhe i bindin se po situata pas ka qenë qështo, ose situata pas ka qenë ndryshe. Ne duhemi me i referu fakteve. Dhe më thonë, fakt që Milir Ndaku sot është në Evropian. Fakt që Ilber Ramadani, fakt që Ardian Ismoli, me muja, performancat po muja, se arrua me oh. Po. me performancat jash zakonshme, kanë mëri një sukses historik, për kom për gjithë kombin, edhe sot ne mburëmi, po nuk ka individ, as nuk ka futbolist, unë vetë kam qenë në, në likurën e tyre, në një më emocionale, dhe më e mirë e një, e një sportisti, nuk mundet me të ndodhë kur gjanë jetë ty më, më mirë se sa me të fëtu për facusja Kosovës. Nuk ka individ, nuk ka sportes, nuk ka dashamir që mundet të merr refuzu ftesën e komtarës, Po e them me përgjegjësi të plotë, refuzimet ndodhin se duhesh më ndëgju dy kartat. Po tash Nëmë. kartat, kartat disa janë më më të emancipuara në aspektin social dhe elaborimet bëhen në asnjë si formë që uh, popullatën apo njerëz i i marrin me vete dhe i besojnë një uh, konstatimi. Por uh, nuk ka individ, pra po them vetë jam futbollist edhe e di se nuk ka uh, futbollist që e refuzon kombëtarën. Gjithë kanë dëshirë të zjarrit, kanë dëshirë të jashtëzakonshme ta përfaqësojnë vendin. Gjithë kanë dëshirë ta japin maksimumin. Mirë po situata që ndodh mrenda për mrenda uh, shtetit i detyron ata që ndoshta më marr vendime që nuk përkojnë as me karakterin e tyre, as me lojën e futbollit, po as me ata si individ që, domethënë, janë me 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 pasaport kosovare. Ë uh, ti e përmend më herë të selektorin, selektori bën në kundërshtim me vetin kur thot një herë uh, e kumthirr Zhegrovën ka ardhur, mëse ne e kumthirr nuk ka ardhur. Do të po ka refuzuar, ka refuzuar. Do të thonë këto janë çështje um, fillimisht që um, uh, duhet më pas uh, mendoj se duhet më pas kujdes pak se fjala Tina, uh, futbolit, ësht, uh sa i përket futbollit është është aq e madhe sa themi presidenti i shtetit është domethën kaq as i peshë, edhe unë po se ish lëshu me disa deklarata, tha që po marr këshilla prej gazetarëve, pse e përmeni mëmën të përvetshëm, domethënë prej çeç akrelonit, që nuk ka asnjë ekspertizë që domethënë ajo mund të më dhon referencë në praktikisht në futboll, domethënë nuk mund ushtimi të diskutoj, na mund na me diskutoj çfarë është edhe me ty këtë rast diçka për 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 gazetari, mirë po nuk mund na me diskutoj çfarë është për pjesën taktike, në rast se kërkon në federatën e futbollit ty nuk të figuron as edhe një libres që e ke zhvilluar një lojë. Domethënë ajo është një akumulim shumë vjeçor që ti krijohet një dije plus e ki intuitën që që e ki dhuratën nga nga dhe ishte po energi. profesionalizmi, energjia, diçka tjetër. E kështu që e, unë ndoshta ka qenë mirë me me pa këtë farsë situatë prej më largut edhe edhe çu ka propozu Glia, ai me aq injorant, na injoroi kreditve dashamir sportive dhe tha që unë po marr këshilla pe taksista pa dorë me me në nëshmu, në me nënçmu një profesion se nuk është se arrim diçka me ato, mirë po, na shtaka qen mirë pra me bëm me sondazh, edhe me bëm një sondazh, e mbledhëm, shkojmë në kafetari dhe i vesim për shembull 5000 vota janë për Muhamet Hysenin, 6000 për Vedat Muriçin, edhe selektorin e tren aty, ne ta merr rrogën, ne të, të paguhet. <laughs> po na apo bojna me sondazh. Po bojna na formacionin, Po zemez. e. bojna na populli formacionin jem 2 milion, domethën drejt vote i caktojm drejt vote si në në zgjedhjet politikes, domethën i i caktojm na votat, për shembull kush ka drejt mi 18 vjeç me votu. Mhm. Mm -hmm. edhe shofim, më thon, po, e shohim domethën se çdo lojtar po e meritoj ka formacionin startus, po me sondazh. <test> dhe më thonë, është gjendje a që jash zakonshme, është gjendje a që keqe, sa që duhet tash që është vikend me shku me punu edhe me morë një vendim drastik të momentit, i cili a, dikush je përgjësi, dikush kënë të shpia, dikush e lenë postin, dikush në ashtat që nuk e ka meritu me ko mu këtë post, sot nuk duhet mu konë. Se, dhe më thonë, adin është bë kjo rrugë, Uh, del trajneri dhe thot, ok, okay, për hupi i marron po nuk mjafton ajo ja me thon ti me dalë dhe me thon përgjithsinë për humbje i marron. Se dje po ke shumë komoda din rezultati po, pozitiv, po nuk më din që na nuk jena kualifikuar. Din me komoditet jashtë zakonshëm del ke edhe elaboroj ke gjona që nuk i takojnë aty hiç. E kështu që do të them duhet më marr përgjithsinë atë aspekt që komtarja nuk po kualifikohet ta shajo është është krejt përfundimi i rezultati i krejt këtyn e angazhimeve. Do të thonë ti nëse kuali, nëse nuk kualifikohesh, duhesh dushme... me edhe, edhe ato do të më dhënë përgjithësi. Po unë mendoj se kjo punë, do të thonë tri ndeshjet e fundit është pak tendencioze. Do të thonë pikë kanë vështrimin e tan. Për shkak se pikat ku i ka ku kur ndoshta referohet Gelia bashkë me aty disa individ që ndoshta tash ti po japim uh, lojtar hapësir uh, lojtarëve të ri për shkak se është bërë shumë mediatik është sen uh, sensibilizuar mm -hmm. zakonisht kjo punë uh, tash ti po ja fshnoshi unë e uh, disa borgu njerëzve që kanë lobu na drejtim edhe të rriun në pasqe edhe nëse dështon por nuk e kiti se po tash unë a thati me po, Kosorës, më mor lojtar të superligës kosovës me për krah vendin unë jam të për krah vendin e juj tash ajo s'po doni për, për krah vendin është një një tendencë që prej kandidatëm po më duket se pak çesharaket në drejtën kështu se i, po me fatin e një e një e një shteti kështu që kjo edhe një deklaratë tjetër interesante pas jemi te Glia e, për Izraelin kur tha më vjen mirë se fitum por më vjen keq që ne ja prishëm rrugtimin uh, ekipit e, e ekipi të Izraelit për kualifikim në Euro 2024 si cilson këto deklarata a kanë a kanë në farlloj sarkazme apo apo definitivisht kështu si farlloj personaliteti ko treneri, glia, selektori, sepse nuk e besoj që për gjithë do këndërshtar do të me pasë respekt, por në kësi forme me, me u deklaru, duke, duke diçka që nuk ka, që nuk përkën me logjikën të pak të në timën, pa dasht me, me, me u futë në, në përgjësin e tjerve. O deklaroj gjithë për me u bu fitore a parë në Fadil Vogri që mund të edhe nda ekipeve matë dopta, që e kishëm në grup teksa kur u arrit vitoria, uh, erë dhe kjo de deklaratës çuşe çuşe komenton. Uh, uh, unë e ceka edhe më herët që pesha e ai nuk është i vetëdijshëm, mendoj unë ashtu, nuk është i vendishëm që uh, pesha e fjalës tin aspektin e futbollit edhe për futboll. Është fjala e fundit në Kosovë. Do të thonë përveç Agim Ademit, i cili është kryetar, mas Agim Ademit fjala më me peshë për futboll është e selektorit të Kosovës. Se unë i poshtë disa deklarata që ka thonë që unë jam vetë bec domethën trajner se dikush tjetër po vendose, është bën një mjegullin them drejtën se duhet ditë tona për pa, për me diskutuar zbulu, po ne faktikisht jemi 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 njerëz të këtij vendi edhe edhe kemi qef me po vendin ton, komtarën ton tu et sa më shumë jemi adhuru sportit. Mirë po, um, unë edhe njerë po e them që ajë nuk e ka idejnë se qëfar peshe ka fjallë ti. Edhe në rast se ti thu se po ja prishi punën ti Izraelit, duhesh pak me kthy gishtin ka vetvetja, do të thon, mos pi hapri që unë vetit punën, apo kupton se ti duhesh me pas tendencë Kosovën me qiu. Do thon ti je i thirrur për Kosovën. Nuk je i thirrur me i kallzu për kombëtarë të tjerë. Praktikisht po ndaj. Ja çdo logjike, ja çdo formati logjik, ti më thon se mu po vjen keq se s'ka shku tash te Izraeli. Unë e mujta Izraeli. Ti më thon keq se s'ka shku Kosova. Po, e sarkazma, <laughs> nuk është vendi aty e i sarkazma. Do thon është instanca më e lartë e Edhe nuk mundesh të ashtë me përdor sarkazma se pastaj një është do shta e, nuk po them keq kuptim, se nuk është keq kuptim, ajo është por mirë interpretim. Ë ata pastaj nuk e di, ndoshta është edhe për tërheqjet vëmendjes, pak kjo puna se, e sarkazmës se në po niveli ni ni do të bëjmë edhe pak si personalisht disa reagime që po i bëjnë edhe kolegët e mi ndryshëm po mundohen do të thashë si më thonë, Mi au kthy është në far forme të ngjashme. Po flas për komunitetin e gazetarëve, duke që ka marrë në far lloj, thon thojzan lufte, uh, mi u kundër përgjigj çdo kritike e cila sigurisht do të më kone mirë se për të sepse uh, nuk po besoj që çdo uh, pyetje ose çdo uh, sugjerim është me tendencë drejti. i. Unë kam pas se uh, rastin, uh, domethënë të luaj futboll në dy vende të ndryshme në botë, domethënë kam luajtur në Turqi dhe në Maqedoni. për disa vite. A uh, unë, dëmë dhonë, po ju bëjë thirë i këtu gjithë trajnerëve të hujë që uh, gazetaria në Kosovë, bile është shumë e butë në krasim me qaj bënë trajnerëve të hujë me një vend tjetër. Edhe uh, konfliktet që në gjallën mes gazetarëve të trajnerëve, ti nuk i punë me gazetarë, gazetarëja ka punën e vetë. Normal. Uh, Gazetarëj... Më të tytë. Po gazetari duhet me pyeti, domethën sa gjinçmëria jote është ajo ose mençuria jote është se çysh përgjigjesh edhe sa larg shkon me përgjigjet e tua. Po pesha fjalës tonë si trajner i komtarës në këtë rast ka vlerë të jashtëzakonshme. Ë jashtë domethën gazetarët nëse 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 kishë ardhur deri te një konflikt i tillë, besoj që presioni është është aq i madh sa që nuk mund të më Hedhon janë për shembull për mi për krah trajnerat vendor, janë për mi për krah të vendit, një çushin edhe ju se kur no, gjona nuk ju bojnë, na, na na superi mirë presëm, se çka çka ndodh jashtë. Do të thon, njerëz nuk kanë edhe informacionin e jashtë se çfarë lufta dhe shumë të pesta. Do të thon edhe lufta shumë të pesta bëhen që me shkarku një një një, një bord drejtues qoftë trajner apo punë të ndryshme. Po, që nuk është e lehtë, por në Kosovë uh, mikpritja është e jashtëzakonshme, njerëzit e dojnë suksesin, nuk ka mundësi me pas diçka kundër kërkoj. Po në rast se ti vjen, për shembull, prej një vendi i cili nuk njihet për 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 patriotizëm edhe për shembull ti me deklaratën e parë fillon edhe me me terma patriotik na na tregon Kosovës se çysh ka gjak ose çysh nuk ka gjak atë që mendoj se është një çështje shumë e gabuar se ti duhesh me fol për futboll nuk mundesh me fol për patriotizma se Pastaj duhesh me hinje dhe me lexoj historinë dhe e merr vesh që Sloveni janë krahasim me Kosovën edhe me Shqipërinë në aspektin patriotik është me qindra kilometra larg. Edhe nuk mundesh ti më thon lojtarëve kini gjak, kini gjak se e, kanë e kanë kan vërtetuar gjenerata para neve. Na tash janë breza tri po e kanë vërtetuar se sa ka ko gjak Kosova, sa ka ko gjak në këtë vend. Në këtë vend ka gjak më shumë se në krejt vendet tjera të botës. E kështu që nuk kanë njerëz të kurrë personale me kërkanë, Domthon pse pse Silvini jo del me me deklarata dhe thotë se unë po ndihem i zakonisht i lumtur në Shqipëri, domthon i përmend ato simbolika që nuk e lën kërkush me me pagu kafe, nuk e lën kërkush me pagu drek. Domthon njerëz këtu e dojnë futbollin. Njerëz e dojnë njerin që punon. Normalisht. Edhe njerëz e dojnë suksesin, çu shëdon çdo kush domthon në botë. Kështu që e, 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 ne jemi njëjti komp, njëjti shtet, e, si për Silvini tash njëjtë edhe për selektorin tonë, për shemb. Po edhe për të që kanë ardhur para ti edhe që uh, kanë me pasu më pasu pas ti. Një trajner e mund suksesi. Do thonë nëse ki sukses që momentalisht uh, pamvarësisht gjithë kësaj mjegullinë situatë e cila është uh, shumë e pak qartë e ndoshta e kam ufluar në me disa gjona, prapse prap 3 rindeshit e fundit janë sukses. Mi po suksesi final është jo kualifikimi. Tash ne duhemi mu mu referu dikon. Do të thonë na mu referu në, në ato se çka ka ndodhur sot apo duhem mu referu në atë suksesin madhor i cili është kualifikimi apo jo kualifikimi. Kjo është e e merita e gjithë kësaj pune me ndaj. Po flasim pak edhe ke dëgjuar deklaratën e presidentit Takim Ademi para ndeshës ndaj Zvicrës që është fut në në zhvestorë dhe që bën një kërkesë edhe premtim një farforme për shpërblim të lojtarëve në rast të, të kualifikimit. E, a mendojnë që ka qenë të themi kështu pak ëndër edhe pse kishin do matematika, cilat e thash edhe në në fillim të emisionit, ishin në fare ekuacioni pa zgjidhur edhe kjo problematik për me arrit kualifikimin e ndruar në këtë situatë që ishin do thotë përveç se u dësh me shumë të Zvicrën, u dësh me vitu patjetër me Belarusin, por edhe më shpresu në kiksin e radhës të Zvicrës gjë që dukej shumë e pamundur edhe ishtë ish, ish dukë si, si, si një dokumentar i, i, i realizuar nga Netflix, apo që apo dhjene. Uh, që kjo ke ndoshta thëm, hajde më njërë motivuse a, a me ndonë kështu realisht që ka pasur gjasa në këtu matematika cilat e, i përmendëm pra e, që ishin uh, këgjat të koklavitura. Atje, uh, unë e pikresht kjo situatë në bjenë që kronologikisht me po punën që e, nëse vendos diçka për një vend atëherë duhesh me njoft vendin, duhesh me njoft shtetin. Problematika që i ka ai vend që janë për ball, futbollistët, njerëz të udhëheqë, si trajnerët e ndryshëm lojtarët, për me arrit me bazë zgjedhjen më të mirë të mundshme. Unë kam pasur për shembull apetitet e njerëzve rriten edhe e mendojnë se e, në rast se Kosova apo Federata kish me pas mjete financiare më të mëdha, kish me ofruar një trajner me emën që kushtimisht sipas tyre njerëzve mundet me pas sukses. Unë mendoj se e, duhet me me njoft terrenin edhe vendin ku operon, në rast se don me pas sukses. Pra, një trajner, shembull po e zojm. Tash janë apetite që duhet me pru Mourinho. Po Mourinho nuk mundet me qen trajneri më i mirë për këtë situatë në Kosovë. Pse? Se Mourinho asnjëherë nuk e ka pasur një lojtar, për shembull të Kosovës, që nuk u pagu 3-4 muaj që me probleme jashtë të jashtëzakonshme ndrysh të ndryshme, çush me motivuat njëri ti për shembull që ai nuk ka marrë rrok 3 muaj, edhe tash ti me motivu me lut ato. Domethënë është shumë vështirë. Zgjedhja domethënë duhet më u bë tu i pas parasysh gjithë këta faktorë. Jo me pruni trajner pe jashtë dhe tash me menuse ai na e zgjidh këto problemet, Nuk mundet të ai me të zgjidh këto probleme. Ai mundet me të zgjidh probleme taktike. Mi po problemin social, janë instanca më të larta që duhet me zgjedh dhe, dhe më jale tutë, domethënë në trajnerit. ë uh, futbollistat uh, po edhe grupi për futbollistë, domethënë gjithmonë janë të prirur që uh, pa i shtër gjasat matematikore gjithmonë besojnë. Normalisht, po. vetë rrësht... vet uh, e di domethënë se deri në momentin e fundit uh, njëtë është kjo sikur me minutazh, domethënë janë disa faza kritike kur lojtarët shënojnë golla për shkak se nuk dorëzohen deri minutën e 90 plus sa tash për shkak se është thënë deri të bëjë normalisht me gjitha të ke pak një farë po, andrë me, me, më... andrë, me... andrë është po unë e, di dhe besoj 100% që ata kanë besu edhe mirë është që presidenti ndoshta pak vanë është këndo është pak maharët me inje dhe me i motivu me gjithë se unë e di për se shteti, te nuk, nuk ose qënë nuk. me ajo mirë po prapë prapë është një motivim shtes i cili duhet mu vlerës u për mërësisht se kanë do dhe në ko i jo të mirë dhe më thonë të vonuar disa hapa i kemi bon të, do më thonë dëvanë shumë kështë, pra atë arsye, do më thonë situatën duhet me pa po ma herët, edhe me reagu ma herët, do më thonë njerës adekuat duhet me zgjetën të forma po, prapë se prapë jemi një komtare e re, jemi tur zhvillu, kemi me mësu prej gabime, ndoshta kemi mujtë mësë mi bo këto gabime, po prapë se prapë me kalu në për këto faza, për me zbulu, për me zbulu, për me pa po, potencialin e, e komplet shtetit, dhe thonë, në aspektin e e, e futbolit. Uh, po, përmen tash kërit fillimin e ciklit e mbajmen kur uh, fillimisht të erdhë Alan Gjires dhe pastaj u uh, hodhë shorte për uh, këto kualifikime uh, me kundështarët që i patëm shumë njërës thanë që edhe po të zgjendim vetë kundështarët nuk do të mund të gjenim një short më të letë duke referuar uh, uh, për përkomtarën për besej shumë a të themi me me cilësi më dhe e, definitivisht shumë më kualitative se sa Belorusia dhe Andorra e, pa diskutim që është Kosova por që cikli filloi me barazim ndaj Izraelit e, që zërua rezultat pozitiv dhe barazuan pastaj me Andorrën në e, në Fadil Vokri e, ku personalisht mendoj që aty edhe ndoshta u futëm në atë farë të poshëzë edhe në u lidhën në rezultatet negative duke përmendur dhe disfatën dhe e Belorusise, pas taj gjithë shka shkoj për ters të kesh. Uh, ishte gabim zgjedhja e trenerit zgjidhe që ishte Alan Gjeres, mënyra të cilën unë e kom diskutu dhe kom bisedu dhe me mësafir tjerë, uh, të pak në sonë e kom po që shë thash, që shë thash dhe ti, uh, nuk mu i me lujtë rolin e ndë një një ose, po uh, pranën një mgull, uh, trupi, gjua trupi ti ishte njit, shënën një mgull, uh, gjua trupit të selektorit ishte njit, uh, krejtë thonin jo legjende e Francës këtë në regullë për atë pjesën, po edhe Bernard Shalland ishte një trener në mosh të imi kështu, por që energjia i ti ishte shumë më ndryshë së e, e, e zhires. Ndikoj uh, kjo mësë shumë të kjo zxedje edhe kjo mënyr e uh, u uh, theqës uh, lojtarve uh, të Kosovës nga, nga selektori zhires. Uh, Po flasim tash për fillimin po, krei. Pikërisht, pikërisht kjo na bën deri te ai konstatimi që e thash më herët që zgjedhja e një trajneri nuk do të thotë që ai është emër i madh, eminent, domethënë në futbollin botëror, edhe që ka pasur një karrierë të bujshme, po kjo prapë se prapë na bën te një problem tjetër që nuk do të thotë se ti ke qenë trajneri i madh, domethënë lojtari i madh dhe, dhe bon trajneri i madh. Edhe na sjell tas. Ë, puna e trajnerit mendoj se aspekti psikologjik, aspekti i transmetimit uh, psikologjik, domethënë uh, aftësia për me e bind lojtarin me besu diçka, është një diçka krejt ndryshe prej asaj që që i e kanë uh, domethënë gjat gjat uh, fazës kur kur ke qen futbollist. Domethënë këto janë dy pika të cilat ndryshojnë. Uh, për shembull uh, Gjires asnjëherë nuk ka mujt me transmetu një energji fituese as në televizion, se lejmo brenda për brenda zhvestorëve. Nëse i morëm parasysh disa faktorë, ndër faktorët kryesorë për sukses një ekipit, unë e di është Gjua. Dhe me thonë Gjua, kur trajneri i vjen në zhveshtore edhe fletë, uh, në gjuhën e ati vendi që shumica e futbolisteve e din e njojnë e flasin i mirë edhe transmiton një energji, atër disa minutat të parë të lojës ti me atë energji vetë se futësh në lojë. Tjetra, në rast se të fitoreve, ndaj komtarëve, apo ndaj kundështarëve të cilët janë je më inferior ndaj tyra, apo ata janë favorit ndaj te, atër kryohet një, dhe, më thonë, 4-5 lojt e arshme, lojtarët e kanë një energji të brendshme, cilë ajo energji i mbonë. Ta shlogaret vërtetë më pas Kosova nesër lojen me ose nesër. Po mendoj mas një javë mas këtij barazimi me Zvicrën. Nuk ka nevojë për trajner për mi motivuata se ata janë vetëm motivuar. Edhe e fitoi një lojë ndoshta me Andorën pa pikë problemi ose me një kontatar tjetër. Po në rastin tjetër kur Kosova barazon me Andorën, edhe presjoni mediatik edhe komplet të poplit edhe, vjen mbi individet, mbi lojtarët. është shumë e vështirë, dhe më thonë trajnjeri du të më qenë aqë pedagogi madhe dhe stafi që mos me pas shumë shumë kontakt me botën e jashtë me thejme, me medjen, me, me, në ato. Një, një izolimi du të me kryu edhe me, me, me arrit me transmitu bindje se ata do të kthejnë, ata do të fitojnë edhe do të dhe më thonë, ndeshën tjetër do të qasë ndeshës si mësë me pasë në kur gjo. Alla gjeres, ne kemi pati, ti shumë mirë receke që the gjuha trupit. Gjuha trupit tregon shumë faktikisht. Por, edhe, do të thonë Allah ngjëra me... ka qenë jo i dur, por ka qenë zgjedhja më e keqe që ka mujt me ndodh. Për shkak edhe se e, edhe të moshës. Dikush me moshë edhe eruan... të sukseseve blinde në kombëtarët afrikanë te Mali kur ka qenë apo ku ka lënë shumë mbresat të kxia, madje popullata edhe ka dashur me ndjek me me sulmu për shkak të Mënyrës së se ka, së ka. Tash informacioni është shumë i lehtë me u kjo është ajo çka çka po, mund të më ndo më na më na ndihm këto më. Me... Po, e tash tash për shembull faktikisht referimi është i gabuar. Ka qenë në një loitar un nuk e kam ndrën normalisht kohën e tij, po e, është folë dhe është faktike që ka qenë një loitar shumë i madh. Mir po e, si trajner për mendimin tem nuk ka rrit jo për të mirë po i ka dhënë shumë gjëra negative Kosovës që është dosht me injeksione të ndryshme anësore pastaj me motivu grupin edhe me me Ai më sporti kur kohën fal blindi uh, lojtarët nuk domethënë nuk skrupa, vjen, jë më, jë ka ditë as kur po vjen i ka prezantuar lojtarët uh, pjesa organizative e stafit të federatës domethënë uh, kur të pak të ndikush të kontaktën, do shta do shme më marrë me shletu me thonë, për të shaku të shku me ditë kush është Vedat Morigi, kush është Edon do në gjëro, pak i papërgatit me gjithë respektin. Pikresht, pikresht, ajo edhe shumë i papërgatit, jo pak i papërgatit se i ke pak me rezerva. <laughs> në ashtë asë dhe është të nëngu Shumë i papërgatit, shumë i papërgatit, për shkak se trajnirë është taj që e, dhe më thon, e, e duke e nëzirë potencialin e talenteve të ri, e, duke e ditë se Kosova si vend, ka jashtë zakoni shumë talenta, sidomos në, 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 në futbol. A i nuk ka qenë në gjendje, dhe më thonë, me, me, me ndryshu, ose me botë diqka në komtare, thuaj se, dhe më thonë, rezultati ka qenë shumë negativ. Kështu që disa lejtarë, përveç që duesh me marë informacionë, unë mendoj se në këtë, në këtë aspekt edhe gjuha është faktor shumë i rëndësishëm. A i mesajdi unë nuk ka folë asë anglisht. Jo, ja, kështu, kështu që... Kështu që gjithë do përkëthim, gjithë për e ka një, një fija të të rrezikshme pasi që çdo çdo gjë përshtatet. Nuk mund të të përkthehet 100%. 100%. As emocioni, nuk mund. Do të thon ti nëse në frengjisht edhe nëse don me shpreh diçka shumë emocionale, vet si gjuhë është pak më e butë. E te ne, do të thon përkthimet ndonë, po janë është pak është pak problematika ajo pjesë në vetë kam prek kur kam qenë jashtë edhe gjithmonë na kanë na kanë faktikisht me një farforë me ke pas edhe si detyrim obligim me me gjuhën aty vendi për shkak se e nuk ka arrit me kuptu 100% as emocionin, as dëshiren e trajnerit, e komplet grupit, tifozëris, e gjithë shka tjetër, që ti pastaj me as ajo energji, do a mas shfaqet në lojt, dhe më thonë nuk mundesh me ëm do të them me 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 bin vetë vetë ndryshe. Të paktën në gjuhën tashmë ndërkombëtare, po dihet anglishtën ë me me pas pasi si, si uh, atribut ti që paka shumë edhe pse kemi një pjesë shumë të litarëve që janë rritë jashtë uh, vendit, do të thotë jashtë Kosovës, pak të në anglishtën, uh, po besoj që ata pjesa më e madhe dinë dhe të një një komunikim pak më më i prafërt. Diskutojmë pak për këtë pjesën, uh, blen diçka çuan deri te pasojat e ajo që kishim krejt dëshirën kur nëse zgaboj në shkort apo në mars un pat uh, bë për uh, kualifikimet e Euro 2024 që zhvilluan në Gjermani dhe i kuptuam uh, kundërshtarët na doli uh, krejt e kundërt e asaj. Çka uh, do të më bëu tash uh, në fakt uh, me uh, përfundimin e Belarusis Uh, si pas mendimin tim do të uh, sigurisht ulet bëhet një analizë shumë e thellë jo kështu një mbledhje dhe pastaj ë uh, si më thonë, 2-3 persona të bëjnë ndoshta një zgjidhje tjetër, ë uh, duhet më ul mirë edhe me kishë sigurisht shumë uh, gjanat uh, hopen, edhe ndoshta më i mor pak për bazë disa për kritika më i mor më mësu, ë uh, mësu pse po na këtë sen ata vetë me më mor si si shtesë për çka kemi më bu. A duhet më vazhdu me glihën apo do të vazhdojmë ende me këtë këngën e vjetër blindi ju nuk kemi Uh, buxhet jo kështu ashtu buxheti aktualisht i federatës uh, së futbollit me ato dinë në mbi 20 milionë euro aty diku ë uh, që është mundsi ndoshta shumë e mirë ndoshta edhe me një kërkes uh, drejtuar shtetit si që ka bërë dhe Shqipria me siel një treneri cili uh, do të kryon të një regull, do të kryon të një rend dhe zot kishëm kësi probleme po vjen po shkon, zdu me luj, du me luj, du me thonë me bu një restart sepse uh, të ke fundu blendi jemi edhe duke e përfundu këtë gjeneratën e vedat po mënej uh, Aktualisht ndoshta mund me lutë edhe dy cikle uh, kualifikuese, vetë dati, miloti, ë uh, Murish, Rahmani e tjerë e tjerë. Kështu që ë uh, si mendon se çilla do të më qenë hapat uh, konkret tash pas përfundimit të ndeshjes së ndeshjes së ndeshjes më ndeshjes së ndeshjes së nesër më do të me me me, me uh, vazhdu me po, punë. Po, unë mendoj se nesër është vën. Prej sotit do prej sotit. sot e dilë fjalën apo shem. Po, s'ka për shem aty. E prej sotit është, <laughs> është situata alarmonte, domethënë moti na ka përcjellë ne kjo situatë. do të më ul me zgjedh, po uh, problemi është jo nëse për shembull në Kosovë është një fenomen shumë i jashtëzakonshëm, se gjithçka që është trend për momentin, njerëz që nuk kanë lidhje me atë me atë fushë, mundohen me u bë pjesë e fushës do e mas. Oni kompo për shembull në studiet televizive dhe në diçka nuk e komentojnë pjesën jashtë, po hinë edhe në taktik, hinë edhe e përzihen edhe aty. Domethënë nuk kanë lidhje me atë pjesë heq, po ju duket se se din diçka, po pa prekat punë pa e bove, teorikisht mundesh me njoft, po praktikisht jetë zero. Normalisht, Njëtë praktika është nona e zotës. Po, praktika është. E kështu që domethënë edhe te kjo pjesa e identifikimit edhe përzgjedhjeve të personave adekuat që kanë të bëjnë me zhvillimin dhe implementimin e një projekti afatgjat, duhet me u bën shumë me kujdes. Edhe target për Kosovën, pavarësisht se nuk mund të them se financa nuk është pjesë e rëndësishme, është ndoshta ndër faktorët krucial uh, për zhvillimin edhe arritjen e objektivave qoftë një klubi po edhe një vendi. Po, në rastin tonë, do të them selektimi e identifikimi i tre, një trajneri duhet me u aty um, i një individi i cili Kosovën e shesit trampolin. Do të thonë, majat e veta si trajner do mi mbri nëpërmjet Kosovës, po është potencial i jashtëzakonshëm. Një çështë janë djem ton, të cilët do thonë tash është tash është mëkat, do të më thonë dellova nëse vazhdon prapë edhe lund në Kosovë për mendimin tim. Është mëkat. Kosova na e ka trampolin, po ajo është trampolinë e mirë. Ai ka shërbyr Kosovës, po edhe Kosova duhet mi shërbyr Ne shpresojmë shumë që Kosova të vijë në nivele të nërmën po themi të Gjermanisë, të Argjentinës, të jetë faktor edhe në kupa të mëdha, domethënë më të botës, të Evropës, mirë po momentalisht domethënë duhet të bëhet një përzgjedhje si rasti i Silvinjës. Domethënë ne kemi model Shqipërinë, duhet me marr model Shqipërinë, se çush ka vepru Shqipëria me çfarë projekti, si e ka ndërtu, domethënë si e ka strukturu bazën ekipore me tre kosovar, me Ramadanin, me Dakon edhe me Ismailin, domethënë tri shtyllë. Berishën, edhe, edhe Berishën po që që Gjysa do të shikar, thonë atë. do të thonë logjikisht komplet boshti i një ekipi i cili po kualifikohet në European, edhe prej shumë ekspertëve pritet që të jetë një arë fort për kundërshtarët në European, është ndërtu pikrisht nga lojtarët kosovarë. Nga lojtarët që ti ke pas në Piat. Madje edhe në futbollin e Kosovës. Edhe në futbollin e Kosovës. Edhe ma... do të thonë, do të thonë scoutët përcjellja e komplet ligës duhet me u bë prej njerëzve adekuat e jo me dal me deklarata si në ngoj ato, në ngoj këto, si ti në ngojnë po qëtu është rezultati, dhe, dhe më dhonë ti bjene dhe, dhe tani thu, a ju më ka thonë, atin po kjo nuk mi aftan. Kështë që a, ne duhemi me për cilë talentet që të janë në zhvillim, duhemi me imësu ata, duhemi me, me, me motivu, duhet me më shumë me investu në, në aspektin e pedagogë, për shkak se gjeneratat e reja ka njerëz zakonisht talent, po duhet me pavet dijen e tyre ata me qenë në rrugën e drejtë që me i shërby e, po, dhe thonë, komtarës në të Kemi jashtë zakonisht, dhe më thonë, është, është, për, është për, për jemi një vend shumë i vogël me kaqë shumë potencial. Unë e kam, dhe thonë, kam lujtë në Turqi për 6 vite, dhe e di se ata, dhe më thonë, vujtjen më të ma dhe e kanë pas talentin se nuk ja u ka dhënë Zoti domethën talentin. Te na ka jashtëzakonisht talent, por nuk përpunohet. Të gjithë lojtarët që kanë dalë prej Superligës së Kosovës, edhe më herët, nëse i referohem edhe ku më herët, shumica e tyre kanë dalë, mos them ashtu, por është më aksidentale. Dhe më thonë me më datë mëri që prej këtu i të shkanë në Shqipni, ka sezon të keqë, shkanë prof, slunë, në provë, slunë, slun, provë, të provë, dhe, uh. dhe i sa del një trajnerë, ajo është zbulim i një trajneri, un kam informacione sakta që ai e ka marrë dhe ka thonë dëgjoj. Ti me me kët fizikos, ti nuk din me përdor fizikusin tan në aspektin taktik. Uh, prej te e mbrojtësi, domethënë uh, dy ditë smunet me mar më topin. Për shkak se iki ta ka thon Zoti, keni fizikos 2 metra, si tu dit me mbrojt topin. Asgandjoll. Edhe merr, edhe merr punon, edhe e përpunon, edhe e e dhën kapak. Disa sene ja jek, disa ja shton, edhe ai sot bëhet një lojtar i cili luan Mallorca. Po në rastin të uni, jam konë me ton liri kur trajnerët i kanë thonë, ja, për me pjekë që e bo, pa se ti bo bo. Biznesen, e po. Në kanë po familjarës biznesin. Po. E, po atashti, ta do më thonë... Kjo është mos një, ja, dhe mos besinë. Kjo është një. se njerë është adekuat. Te ne gëzojnë pozita që nuk i meritojnë. Të është Fakt, në, kish, në cilën... Uh, do më thonë, kur delti, në, në unë kam po, ta se uh, po kalojnë prej temës në temë, jo. po në studio televizive, për shemë, ka njerës e janë të fushës fare, edhe dolin deklarojnë, do më thonë, uh, folin teknikisht për futbollin, po e më keq që aksaj është se i besojnë deklaratës vet. Do thonë folin me bindje të plotë se janë të aqëllu. Jan të ditë çka janë të bëjnë. Po, as <laughs> të aqëllu. Po. Edhe do të thonë këto tani masnej nei bëhet me gullin. Krijohet me edhe s'di njëri kanë me ngu. Se nai kush është pak më orator, do thonë edhe dy bin ti thosh kë sigurt po det ka për futboll. Ah, praktikisht, Më ia dhon një ekip të mallës ma se të me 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 një që luajnë, nuk është në gjendje me ta menaxhu. Çka do të që kjo më thonë, janë probleme të cilat si shoqërinë për cilën po. Edhe në secilin në, në secilin sektor, pasi po përmend te po e shohim që është bënë far në far trendi, veç me marrni telefon, do stani kamer gjysëm amator edhe dalë këtu në shesh dhe mi prit njerëz të kompenzojnë kështu pak më diçka me fol më Në buda po. e budalakin me thonë edhe, edhe po shikohet edhe po klikohet e kështë më radhë. Po. interesant të rasti për mundër shumë shpejt. Blinë në rastin e, e vedatit, e, kom pas në atësin, e, ose edhe fatin që e kom intervjistu për her të parë. Vedatin në ishte viti 2015, para se edhe ne të pranoshim në, në UEFA dhe në FIFA. Edhe mbojmend, si sëtë, ka qenë edhe një Gjoj interesante kështu kisha lexuar në një prej uh, faqeve të datmurishit, të datmurishit lykë në ligën e dytë të Turqisë, madje sa rre kur ka pasur një farë interesante kështu me flok kështu ana oh, shpak më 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 gjata. Edhe kur e bën intervistën, edhe kolegët e mi më dhanë ku e gjete, atë në aspektin se nuk është që është një of shumë në Liri pa. nuk ka pas shumë më tha edhe ti yes, hapësira të mëdha në Shqipëri e dinë ka tregu jo pak prova, jo bisa ka vaja tani e çojnë në Huazim e kështu më radhë dhe fati i tij sigurisht ndoshta edhe ka njëu gjon turke edhe krejto u përmbledhën edhe pastaj dera ti çat shumë hap sa so që tash siç e thaj po në në Major ka shlitari kryesor madje e shtyn në shtytën një loj për shkak të apo fatkeqësisht është lënduar i, i i i shërim shumë të shpejt edhe falënderoj që s'kam pas mundsi para para a ciklit kalum jo këti tash herën e kalum edhe ma ka sjen një, një fanel të Majorkës edhe përdu me thonë që ka ka qenë krejt kjo ideja pëse për ndërlina që së shdërzu asë një herë për këndër kësaj që shë the këtu në Kosovë pra ndështë ta gjenë mënu mja bo bajat ashtu dhe mësme mës me vazhdo dhudje kështu që kjo kësh me qenë ndështë ta një pun që do me u marr parasysh federata me kriju ndoshta një një grup pak më të madh skauta ndoshta me shumë respekt po flas po flas për vete po kam shumë raste blindi ku shumë lojtarin kolektë mi edhe unë këtu s'po du me me asi po në bazë intervistave ne kemi ja u kena dhëzën drite aty në që duhet me i ftu të paktën një provuesë po, me shkumi mi mi, mi pas po, kush kush janë ata kështu që po besoj që skautimi është një pej uh, punë që duhen me po, ndryshuar rënjësisht jam pikërisht kjo është një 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 problem problematik tragjike. A qeron, a që jash zakonsh me sa që të dhemb, dhemb, shpirti, kur ta mendon se duhet një gazetor ty me të kalzu, kanë meftu në këmtarë. Të me thonë, deri sa ty të vjen rëni me, me po një talent, me syrin e gazetarit, pa dorsht me, po, po, me... Me, me qitë në pozitë. Da, besojmë numrave, statistikisht. Po, kisht, për shemë, të po. Përshem, po. Mirë, po, në rrasit ti, pret për i dikuj tjetër me ta, me ta bon punën të tonë, ti e shumë vanë. Edhe rezultati, është barabart me jo kualifikim. Do kjo mendoj se se i përmbyll gjitha, po po kresh për vedotin që që ai ishim duke biseduar, do thonë, kjo pa rastin kështu me me i bë thirrje edhe talentave të riçi mos dorëzohen, edhe mos ti ngoj njerëz që hiqen edhe paraqiten si eksperta absolutisht në ti besojnë vetë vetës, në ti besojnë uh, talentit vetë, përshkak se shumë njerës cilët nuk janë dërzu në daj kritikëve, të cilët tash me suksesin e tyre dëshmojnë që ata nuk kanë qenë të fushës, nuk kanë qenë të përgatitur. Pikërisht për duhesh më marr si model edhe me vendos me punu, mos më dorëzu me ndëgju kritikat, po më i marr në atë aspekt që ti me vazhdu me punu kritika, në rast se ti kritikën arrin me me pranuesi motivim, atëherë është një pikë ku ti ke më vazhduar dhe ke më ecë. Ngase gjithmonë dëshpërohesh, ka aty njerëz, gjithmonë ekzistojnë njerëz që ndoshta nuk janë adekuat as për me të kritikuar, kritikojnë, po të dush me vazhdu me punu, mos më dorëzu edhe pastaj vonë si Amer Ramoni, si Vedat Moriçi, si ai tjetri edhe ata që të kanë kritiku, dalin edhe mburrën me, me ato ty ato edhe që dhe thojnë që ne kemi qenë ata shtytësit <laughs> Uh, ë ndrot më man... ne era ona ona më doli as ndrot e po uh, blindi përfund po diskutojm uh drejt pak edhe për Shqipërinë skemi çka më fol praktikisht sepse e ka arrit misionin kujtoj që në janar erdhi Silvi Silvinio Silvini të cilën e përmendëm dhe pa pa përfunduar viti kalendare ka arriti do thot ta kualifikoj Shqipërinë për herë dytë pas vitit 2016 por e kam sigur që në këtë cikël ka qenë kret në aspektin sportiv që është arritur pa dashur me mohu herën e parë por kanë qenë në disa situata të ndërlidhura si droni etj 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 por kjo ka qenë kret më ndryshe edhe një gjë lojtarat e re e futbolistat cil të cilët po e shohim kryesisht apo shtat lojtarë nëse zgaboj vi nga Serie A, ndoshta ai profili i cili ju ka nevojitë Salvinios duke ditë se prej ka ka marrë zën fillimisht por edhe vetë si lojtar ka luajtur në disa ekipe cil të cilat të cilat e kanë bër uh, ose kanë uh, zhvilluar një futboll atraktiv. Ëh si e komenton uh, do thotë kët rrugtim të të Shqipërisë. Atëherë unë e cek edhe më herët, suksesi nuk vjen pa hiri, domethënë duhesh me po si, si kanë rrezonat. Si është zhvillu, edhe pastaj po vi, po vendoset në krye të kombëtarës në Silvinjo edhe në Ndim City si Zabaleta, i cili ka qenë kapiten për disa vite, ka luajtur në futbollin ndoshta më të fortë në botë, në Premier Ligën angleze, domethënë njerëz të kanë punuar me trajnera jashtëzakonisht të profilit të dhe janë njerëz po shifët që janë e, individ të cilët me mbrish shumë në karrierë. Pjesa tjetër është e përmendë Serie A. Do të thonë Serie A futbolli italian identifikohet, uh, identifikohet Taktikër... si një futboll shumë taktik e gjithmonë taktizohet në aspektin defensiv para aty ofenziv. Nëse shofim, e shohim uh, ka arrit me me i konvertuar disa lojtar, të cilët nuk vinë për atë kampionat. Rasti i Seferit e sheh shpesh her, duke i ndihmuar Mitajt në fazën defensive, pastaj shumë shpejt duke u uh, transformuar në fazën ofensive. E kjo gjithë ato elemente e bojnë një Shqipëri shumë të rrezikshme, e cila suksesin nuk e ka arrit do të thon pahiri. Në rast se është është puna e Silvinios, cili ka arritë që taktikisht me i vendos aq mirë saqë edhe kombëtarët me nam nuk kanë mujt me pas rrezikim hiç ndërprerje dhe krosime tansore. Do të thon praktikisht ka qenë e pamundur me deportu në nëpërmjet qendrës të kombëtarja e Shqipërisë, për shkak se ka qenë jashtëzakonisht e ngjeshur, sidomos me mes fushat e me Ylberin dhe me Aslanin, cilët nuk kanë nuk nuk i kanë lënë asgjë rastit edhe kanë bën punë të jashtëzakonshme. Po e, siç e thash edhe më herët, nuk vin gjanat pa hire. Është një planifikim afatgjatë që është po, edhe është vendosë trajneri sikur në në rolin e film, e filmit, domethënë kur e bëhet për e aktorit kryesor dhe kush cili profil, domethënë është më a, më adekuat për për atë rol. Njëjt është edhe edhe puna e e trajnerit. Filozofisë Green destine, Tina, domethënë mentalitetit, thon, mentalitetit fitues, mentalitetit a, ndoshta defensiv, po ai brazilian, a, ka dhe do të thonë aftësi krijuese, improvisuese, kështu që gjitha ato i kanë shërbyer zakonisht mirë komtarës shqiptare dhe ndoshta me pak fat po them kushtimisht me pak fate edhe në grupen e European mendoj se ka gjosa reale që të shkojë shumë lart. por për neve normalisht është krenari është emocioni i arzakon shumë ti shohim djem ton, e cilët në Kosovë janë bullizuar tash atje do po, të na përfaqësojnë. Po tregojnë kush janë të vërtet. Po tregojnë kush janë të vërtet. Shpresojmë që kanë më pas fat shëndet edhe uh, um, ju shumë sukses. Ë uh, sigurisht që kamë qenë diçka pozitive sepse e kemi një mergat jashtëzakonshëm në Gjermani dhe po vësoj në çdo ndeshje të Shqipërisë kamë qenë në stadiumi uh, KQZ, uh, blindi diskutuam uh, uh, sidomos uh, pak më më thellësisht për për Kosovën dhe gjithçka që ka ndodhur në këtë cikël që në fund dolëm të dëshpruar, por gjithsesi të shpresojmë që të jetë një alarm dhe të rregullohet gjithçka që me të vërtetë këtë potencial të cilin e kemi ta ta shfrytëzojmë. Falënderoj që ishe pjesë e emisionit Sporton, sigurisht që do të ritakohemi prapë në emisione të tjera për të diskutuar edhe pse jo për të ndriçuar sa so më shumë me ato dimë, ato më me me kontributin ton ë sa i përket futbollit. Falem shumë për ftesën, uh, ju uroj shumë sukses e shpresoj që të vazhdoni. Falem shumë. Ishe me Bledi, Blendi Memain, me cilin më thamë edhe një diskutuam uh, për uh, ciklin kualifikues të ekipit të Kosovës uh, dhe gjithë ato probleme që u shfaqën sidomos në këtë periudhë në fundit, po ashtu uh, në fundi dha edhe uh, ja japëm një xhirë edhe te kontatarja e Shqipërisë që tashmë ka rritur kualifikimin në kampionatin evropian që vit na shëmbat në Gjermani.